Ky është kampi i vendosur brenda portit të Shëngjinit, ku do të mbërrin fillimisht emigrantët nga Italia. I ngritur brenda ambienteve të portit, pas një marveshje mes kryeministrit të Shqipëris dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, puna për ndërtimin e tij ka përfunduar. Në hyrje të portës së Çelikt, qëndrojnë disa efektiv të policisë italiane që do të kujdesen për sigurinë, ndërsa janë marrë të gjitha masat për të shmangur një aratisje të mundshme, që nga gardi i lartë metalik i pak apërcyeshëm e deri te kamerat e sigurisë me rezolucion të lartë. Dhe nga kjo e premte, është i gatshëm që të presë emigrantët nga Italia, i është marrë tashmë në dorëzim nga autoritetet italiane, policia italiane, ushtria italiane, përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë së Brendshme, Ministrisë së Mbrojtjes dhe Ministrisë së Jashtme janë prezent në kampin e Shëngjinit dhe presin emigrantët e parë. Në këtë qendër pritje, të zësyri të gjitha llojet e uniformave, nga ushtar të armatosur te Guardia di Finanza, Karabinieria dhe Policia Italiane, secili me detyra të përcaktuara. Kjo është njëra nga sallat që do të mirëpres fillimisht emigrantët që do të mbërrin në portin e Shëngjinit. Ata fillimisht do të vinë këtu, do të ushqehen, do të vishen, do të shihet nëse kanë nevojë për kujdes shëndetësor. Autoritetet kanë marrë masa për të asistuar në çdo hap emigrantët që nga momenti që do të mbërrin e derisa të nisen për në gjadër. Fillimisht ata do të ushqehen, më pas do të ekzaminohen nga mjek dhe personel shëndetësor në këto ambiente të përshtatura si një ambulancë brenda kampit dhe secili krahas dokumentave të tjera do të ketë edhe kartelën e vetë shëndetësore. Më pas në këto ambiente të ngritura enkas për këtë qëllim do të pajisen me veshje të reja dhe do të asistohen nga shërbimi social i kampit për t'u nënshtruar më pas procedurave të azilit. Dhe më pas, në zyrat që janë të vendosura në katin e parë, do të bëhen procedurat e azilit për të gjithë emigrantët që do të mbërrin në kampin e Shëngjinit për të nisur më pas për në kampin e Gjadrit. Zyrtarët italian të kampit shprehen se procedura e aplikimit për azil është e njëjtë me procedurën që ndiqet në Itali dhe do të kryhet nga të njëjtat autoritete, me zyrtarët italian që kanë mbërritur dhe janë duke bërë testimet e fundit për para ardhjes së grupit të parë të azil kërkuesve. Pas përfundimit të gjithë kësaj procedure, e cila është parashikuar që të zgjas disa orë, brenda asaj dite, emigrantët me këto makina të policisë dhe karabinierisë italiane do të transportohen 20 km më tej, në kampin e sapo përfunduar të Gjadrit. Gardhi rrethues metalik i kampit të Gjadrit është rreth 5 metra i lartë, me disa gardhe dhe porta të hekurta të tjera të vendosura në seksionet të ndryshme të kampit, e gjithë sipërfaqja e kampit është rreth 70.000 metra katror. Kjo është hyrja. Deri këtu detyrën për ruajtjen e perimetrit të jashtëm e ka policia shqiptare. Matan kësaj porte janë trupat e armatosura italiane, efektivët e policisë italiane, ushtrisë, karabinierisë dhe Guardia di Financës që qëndrojnë në gatishmëri me detyra të përcaktuara për çdo trup. Në këto ndërtesa dykatëshe do të jetojnë pjesëtarët italian të stafit, që nga i administrative deri te i policore ushtarak. Në katin e dytë janë fjetoret, ndërsa në të parin, zyrat dhe menca. Për të arritur në pjesën ku do t'jenë të vendosur emigrantët, duhet të ecësh rreth 10 minuta në këmbë dhe të kalosh edhe një port tjetër sigurie.
Mandej, edhe një porte tretë, rreth 5 metra e lartë, duhet të hapet për të shkuar në vendin ku do të qëndrojnë azil kërkuesit. Në dalim nga ndërtesat e administratës, fjetoret e emigrantëve janë një katëshe. Kështu do të duket një dhomë emigrantësh. Në një hapsirë të ngushtë janë vendosur dy krevat marinari dhe në mes një tavolinë me 4 karrige, aq sa do të jetë edhe numri maksimal i refugjatëve në një dhomë me përmasa kaq të vogla. Tualet nuk ka, as dush e as lavaman. Për shkak të hapsirës së vogël të dhomave të improvizuara, është menduar që ato të jenë kolektive në një pjesë tjetër të kampit. Në këto obor të brendshëm, emigrantët mund të lëvizin lirisht, pa e kaluar portën, por të monitoruar 24 orë nga këto kamera me rezolucion të lartë dhe efektiv. Në fazën aktuale, kampi do të mund të strehoj 400 emigrantë që presin përgjigjen e azilit në periudhën maksimale 28 ditore, por puna për zgjerimin e tij ende vijon. Si pas planit, kur i gjithë ndërtimit të ketë përfunduar, kampi do të mund të strehoj rreth 3.000 emigrant, përveç administratës që do të shtohet dhe paksohet në varsi të numrit azil kërkuesve që do të mbërrin. Një gjykat, me salla gjyqi si ato që shohim çdo ditë, është ngritur në këtë ndërtesë, e cila administrohet nga Policia Italiane e Burgjeve. Në këto dhoma do të gjykohen çështjet civile, por edhe penale, me gjyqtar, prokuror dhe legjislacion italian. Brenda kampit ka edhe dy burgje. I pari për ata që do të refuzohet azili dhe nuk do të pranojnë të kthehen në vendet e tyre, dhe i dyti për ata që do të kryejnë vepra penale brenda kampit. Kushtet këtu janë edhe më të vështirë. Për të gjithë ata emigrantë që kryejnë vepra penale brenda kampit, është ndërtuar edhe një burg. Kjo është njëra nga qelitë e burgut. Në një qeli mund të qëndrojnë deri në 4 persona. Siç duket, brenda qelive siguria është tejet e lartë, dyert janë të blinduara, çdo gjë brenda qelisë është metalike dhe dritaret janë të pajisura me hekura mbrojtës për të shmangur largimin e migrantëve nga qelitë. Megjithse në këtë kamp është lajmëruar se do të ketë vetëm azil kërkues meshkuj, në radhët e efektivëve të policisë ka edhe vajza e gra që do të shërbejnë. Garde, porta metalike, policë, qeli, kamera sigurie, rrethim pas rrethimi dhe kushte të vështira për të jetuar normalisht. Kjo është ajo që i pret në kampin e Gjadrit azil kërkuesit që do të ndërmarrin udhtimin e rrezikshëm për të shkuar drejt brigjeve italiane për një jetë më të mirë. E në do të jetë apo jo kështu, secili mund ta gjykojë vetë nga këto pamje që sheh.